Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar. Vetëm Allahun falenderojmë dhe vetëm prej Allahut ndihmë kërkojmë. E lusim Allahun me shiruesin më shibërsin të na fali gjunahet dhe gabimet tona. Dhe paqja Allahut dhe bekimet e ti, qofshin mbi profetin ton Muhammedin a.s. Edukata e ngrënjes dhe e pirjes. Njërzit hanë dhe pinë, por kush e një prej tyre edukatën e ngrënjes dhe pirjes? Kush prej tyre i përmbahet kësaj edukate? Më e rëndësishme edukatës është të përzjedhësh atë që është halal, e lejuar, dhe të largohesh ushimeve e pijeve të ndaluara në origjinë, si mishi i derit alkoli, ose të ndaluarat për shkak se si janë fituar ato ushime, si për shembull, ushimi i vjedhur. Allahu i lartësuar thotë, o ju njerëz, hani prej asaj që gjendet në tokë, të lejuar të pastër të mirë, dhe mos i pasoni hapat e shejtanit, ai është armik i qartë për ju. Nuk hahet dhe pijet në enë prej ari dhe argjendi, ose të lyera e të zbukuruara me to. Në një hadith thuhet, mos pini në enët prej floriri dhe argjendi, e as në tepsit dhe tasat prej tyre, ato janë për ata, për ju besimtar në këtë botë dhe për ju në botën tjetër. Në gjykimin e këtij hadithi futen, bën pjesë edhe pjatat, tenxheret, gotat e ujit apo çajit, filxhanët e kafes dhe gjithashtu lugët, pirunjt dhe thikat. Për edukatës së ngrënjes është përmendja e emrit të Allahut të madhëruar. Në fillim të ngrënjes, të hash me të djathën dhe për asaj që ke para vetes. Profeti, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, ka thënë: "O djalosh, thuaj bismillah kur të fillosh së ngrëni, ha me të djathën dhe prej asaj që ke para vetes." Ngrënia anash ushimit e shton bereqetin. Profeti, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, ka thënë: "Bereqeti zbret në mes të ushimit. Hani prej asaj që është anash dhe mos e filloni nga mezi ushimin. Nuk duhet ngrën mbështetur dhe as të marrësh frymë brenda enës së ushimit. Ushimi nuk fryhet edhe nëse është i nxehtë, por pret deri sa të ftohet. Pi ulur me tri ndalesa, tri ndërprerje. Nëse u jep për të pirë të tjerëve, fillo me atë që është në krahun e djathtë, ndërsa ai vet duhet të pi i fundit. Të hash së bashku me të tjerët është më e mirë se të hash vetëm, por të dyja lejohen." Profeti, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, ka thënë: "Hani së bashku dhe përmendeni emrin e Allahut. Allahu do t'ju jap bereqet në të." Në përfundim të ushimit falenderohet Allahu i lartësuar. Profeti, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, ka thënë: "Profeti, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, kur çohesh në tavolina e ushimit thoshte: Elhamdulillah, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, ghayra makfiyin wala muwaddi'in wala mustaghna anhu rabbana." Përmbaju edukatës së ngrënjes dhe pirjes, sepse kjo është prej falënderimit të mirësive. Allahu i lartësuar thot: "O ju që keni besuar, hani prej të mirave që ju kemi furnizuar dhe falenderoni Allahun, nëse me të vërtet e adhuroni Allahun të vetëm."